Përsa i përket klubit Vllaznia, faktikisht ajo subjekti i klubit Vllaznia ka pas një akt marrëveshje me drejtorinë rajonale Tatimore që deri në një periudhë kohë i ka ne strikt. Nga momenti që nuk i ne strikt likuidimeve të kesteve që kitet parashikume, është zgjidh kontrata dhe kemi pa bllokimin e subjektit. Kjo ka ardhur për arsye dhe nga kontaktet që kam pasur më herë edhe me drejtuesin e bashkisë, sekretarin e bashkisë për problemin e Vllaznisë. Faktikisht si që më kanë argumentua ta, mos likuidimi i kesteve ka ardhë nga mos miratimi i fondit nga këshilli bashkia. Po shifet mundësia, hapësirat ligjore janë të gatshëm me rilidh edhe njëherë akmarveshje, po shofim mundësit e rilidhjes në nërë që të banë likuidimin e kesteve.